pra vaksinën që është zakonisht e rëndësishme dhe probleme që ne kemi hasur. Mirë, do të flasim në këto momente për gjendjen emocionale, do të flasim për shëndetin mendore, për mënyrën se si ka ndikuar në këto 10 muaj COVID dhe si ndikon në sjelljen tonë, por edhe tek ngjarje të tjera të cilat në fakt lidhen me persona të cilët vuajn nga shëndeti mendor dhe kanë sjell një përplasje me RNE-n, me forcat e policisë duke shkaktuar edhe tragjedi her pas here. Do të jemi me psikiatrën e njohur, Ariana Reli, përshëndetje, zonja Reli. Mirëdita, gëzuar festa të gjithëve. Është rasti që të gëzojmë, sa duket, pavarësisht kohërave që jetojmë, në mënyrat që kjo kohë na kushtëzon. E kuptoj dhe unë falenderoj për gjithë pozitivitetin, pavarësisht se tema që do të trajtojmë pastaj është tjetër gjë, por e kemi nisur me tone pozitive dhe kjo është jashtë zakonisht e rëndësishme dhe sinqerisht unë të falenderoj që nuk i kursen herë pas herë edhe kur je këtu në studio. Tani që të kemi marrë pak kohë dhe të jemi futur tek dreka ndoshta e krishtlindjeve apo tek momentet familjare këtë e dimë edhe për shkak të orës, po të lame edhe të presësh sepse respektuam dhe kryeministrin i cili ishte tek bluzat e bardha dhe këtë besoj e kemi të pranuar nga ana juaj. Zonja Reli, në gjykimin tuaj, si mjeke, si po i përjetojmë të gjithë së bashku, apo dhe me kategoritë të ndryshme, këto ndryshime që ka ndodhur në këto 10 muaj, në këto festa, ku her pasere ka dhe ngjarje të rënda? Pa tjetër që mendjet tona aktualisht janë të turbulluara, jo vetëm për çfarë ky vit solli, për sa i takon kësaj pandemie, që na vuri në kushte të deri diku të mbijetesës, qofsh për disa persona fizike, por në vazhdimësi edhe emocionale. Pasi ishte një virus i cili papritur u shfaq, infektoi gjithë botën, kishte të papritura gjatë ecurisë të tij, ndërkohë që nuk pati pak viktima të transmetuara, jo vetëm nga ndjesitë e vazhbisedimeve tona me njëri tjetrin, por edhe në përmjet medjave. Kështu që pa tjetër që ne jemi në gjëndje të ngarkuar psikologjike, ndaj dhe në fillim thash që nëse na jepet mundësia, ne duhet që këto emocione t'i ndajmë me njëri tjetrin, aq më tepër të gjejmë arsye për të rekuperuar në një farë mënyre çfarë ndikon jo pak e gjithë kjo pandemi tek ne. E kuptoj. Ndërkohë, ne kemi patur gjatë këtij viti edhe ngjarje të rënda ku persona të cilët vuajnë nga shëndeti mendor janë përballur dhe me të gjitha strukturat. Unë në fakt do t'i referohem edhe rastit të fundit, sepse rastet e tjera edhe ne kemi patur në këtë studio. Rasti i fundit është një tjetër person i cili qëllon me armë kundrejt RNE-s dhe gjitha strukturave të policisë dhe rezulton pasi ishin ankuar të gjithë pra banorët e zonës lagjës ku ai jetonte, rezulton që kishte armë dhe ka mbajtur për shumë orë pengë edhe të gjithë strukturën. Pyetja ime është, këto lloj ngjarjesh nxiten edhe nga festat apo dhe nga ndryshimet, nga situatat apo ne jemi në një emergjencë që shkon në përrikthimin në formën e mëparshme të spitaleve psikiatrike dhe kurimit të këtyre personave? Në çdo rast të tillë, ne kujtohemi që shëndeti mendor është shumë i rëndësishëm, madje është një nga pasuritë që ne jo vetëm duhet ta mbajmë fort, por dhe ta investojmë për ta përmirësuar gjithnjë më tepër. Kujtohemi të flasim për shëndetin mendor gjithmonë kur ka ngjarje të tilla. Ngjarje ekstreme që na bëjnë ne të mendojmë që në shëndet mendor njeriu humbet gjithçka dhe që harrojmë të kthejm syt secili nga ne nga vetja për të parë se sa të brishtje kemi dhe sa shumë kjo kohë na ka bërë neve të ndjeshëm ndaj stresorëve sado të vegjël tashmë. Unë e përdor shumë shpesht krahasimin që gota jonë tashmë është e mbushur plotë për plotë dhe gota e secilit prej nesh dhe një pikë derdh. Nga ana tjetër, duke ju referuar çfarë juve thatë për se si persona me probleme të shëndetit mendor sjellin ngjarje që ne pastaj i komentojmë dhe i flasim dhe nga ana tjetër gjithashtu na ngarkojnë.
pa tjetër na bën që të kthejmë edhe njëherë syt se sa të rëndësishme e kemi të shëndet mendor. Pa shëndet mendor nuk ka asgjë. Dhe është vërtet koha që pavarësisht që se cili nga ne kërkon që të jeti pa mposhtur në kështjellën e ti të këti shëndeti mendor, është që kjo kështjellë tashmë është e cënuar. Dhe dikush e shfaq me një agresivitet apo me një episod ekstrem si që ne pamë të person që u identifikua më pas me problemet të shëndetit mendor. Dikush tjetër e shfaq me një irritabilitet në trafik apo gjatë në radhën e dyqanit ku po bën vlerjet e veta. Pra, ne jemi të gjithë lehtësisht nga smushëm tani dhe duhet i kemë sytë nga vetja. Toleranca është ajo që përkohet më së shumti dhe që pa tjetër që se cilë nga ne duhet a gjejë brënda vetës, ndërko që zdo stresori mund shumë që nuk mund të anashkalojmë, duhet të nga bëjt të mendojmë që të shikojmë që shëndeti jonë mendorë është shumë i rëndësishëm, që truri është një organ si gjithë të tjerës, që pa tjetër duhet të kërkojmë ndihmë nëse gjërat nuk shkojnë mirë. Ashtu si që kërkojmë ndihmë me vrap të shkojmë të kardiologu, apo stomatologu për dhëmbët, po ashtu duhet kërkojmë njëherë ndihmën që gjërat të mos rëndohen më tepër, të mos komplikohen duke quar aqë më shkojmë në të tjera probleme. Ne jemi indiferent, po thoni, apo ndoshta duhet nga themeli dhe duhet institucionet të meren si që duhet me këtë problem. Si qëfar po ndodhë? Rasin me përbalje me Renean dhe marjen të fshatit apo qytetit Peng, ne kemi parë blënda aktiviti, kemi patur dy raste. Një person para disa ditësh diku në periferit të kërën qytetit, pas një robë në trup, hidhet thyen dy këmbët pas i vraponte dhe kjo. Ndërko, po të kalim në rrugët e Tiranës, apo të Elbasanit, apo qyteteve tjera, ka probleme dhe personat të cilët kanë probleme të agravuar shëndetit mendor që janë lirisht të pra në rrugë, apo ndoshta edhe të braktisur. Sigurisht që ne bijem dako që familja, individi, ndikon, por në rastin konkret, ku ne kemi kaj shumë raste, a duhet institucionet të veprojnë dhe të përqëndrojnë dhe të kjo aspekt, pa parësi se kohën pjesën e Luanit e ka marë COVID dhe qështje tjera, po? Edhe kjo besë është rëndësishme. Jo më kohë të zgjata për të treguar se sa efekt ka të ne dhe në mbarvajtjen, jo vetëm të shëndetit tonë, për dhe të shëndetit të shoqërisë, pranimi i problematikave të shëndetit mendor. Ndërko, ju thoni institucionet, po për ne një institucion shumë i madhë është bërë media, sepse në përmjet transmitimit të mesajëve, bashkërendimit të ideve, përqimit të këtyre mesajëve në popullat, mendoj që jemi ndikuar sa do pak në ndërgjegjësimin në atë që së mundjet mendore janë si të gjitha së mundjet e tjera. Dhe pavarësisht çfarë së mundjet e tjera japin organizëm, një pjesë plus e problematikave që hasen në shëndetin mendor çojnë në dëme shumë të mëdha edhe në komunitet. Këtu që për postë sensibilizimit që ne i bëjmë popullatës, pa tjetër që duhen që edhe strukturat të punojnë më fort. Ne tashmë kemi qëndrat komunitare të shëndetit mendor, që pa tjetër kanë në detyrat e veta punën e ekip, dhe puna në ekip do të thotë jo vetëm mjek psikiatër, por edhe psikolog, punonjë social dhe terapist. Jemi të përqëndruar më tepër në qytetet e mëdha, por kjo nuk do të thotë që ndihma nuk jepet edhe për qytetet e vogla. Më së shumti do të doja ndërgjegjësimin dhe heqjen e të gjitha barrierave që ka bartur në kohë shëndeti mendor. Duhet ta konsiderojmë një sëmundje si gjithë të tjerët, duke parë që impakti negativ është shumë më i keq se sëmundjet e tjera. Pra, nëse ne pranojmë që një formë ansit ka ardhur të ne, dhe besoj që është i pashmangshëm aktualisht të secili, nëse ne marrim ndihmën e duhur duke e treguar të ndjesit tonën, dhe aqë më tepër duke dhe kërkuar ndihmën në kohën sa më parë të jetë e mundur, jam e sigur që do kontribuojmë në shëndetin e gjithë shoqërisë. E kuptoj. Mirë, doktoresha,
Unë të falenderoj për gjitha mesazhet, sigurisht që janë të vyra, të gjitha këshillat që jepen në këtë ditë vështira. Ju uroj të gëzuar dhe sigurisht të kemi një vit ndryshe dhe kur të komunikojmë pse jo të japim mesazhe dhe më të bukura dhe të ndihmojmë ndoshta edhe një kategori e cila mund të jetë shumë pak e prekur apo jeton me ndonjë lloj ankthi që sigurisht të na e kalon pasojë edhe situata që kemi kaluar. Tërmet, Covid, janë gjitha këto që sigurisht të kanë ndikuar në një farë mënyrë tek ne. Faleminderit edhe një herë. Gëzuar të gjithëve. Gëzuar festat. Ishte kënaqësi.